رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله، رسول الله حبيب الله. سكتوا وما فتحوا فما فجرا، حهم نطقت دما سكتوا ولم يتكلموا، لما الرصاص تكلم ثبتوا، ثبات الخزرج وهووا، فصاروا أنجما زبتوا، ثبات الخزرج وهووا، فصاروا. ألم درهم الله عز وجل إتيلي نامون صويب شتا جروين كدت dhe lusim Allahun Azza wa Jell që Allahu agjerimin dhe adhurimin e kësaj dite Allahu Azza wa Jell të pranon dhe të mundëson që netët të cilët kanë ngel për këti muaj të ndërshëm Allahu Subhana wa Ta'ala të mundëson që ti përjetojmë që të dënaj. Allahu Azza wa Jell thotë në Kurani i Kerim: والله يدعو إلى دار السلام. الله سبحانه وتعالى إثارت ربتتي وإثارت ربريشتتي كتي برجيجن ثيري صلى الله عز وجل أثيري الله أنش براتوتي برجيجن شفربليمي تيرا أنش ti ban banor të gjernetit. Allahu Azza wa Jell tharet dhe thot: ejani që të bani banor e shtëpisë së paqes, ejani dhe përgjigjini Allahu Azza wa Jell që Allahu Azza wa Jell që begatoj me gjennetul firdausi inshallah. Allahu ne i ban nasib. Transmetohet me një hadith ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ish në gjum dhe erë Gjibrili alaihi salam dhe Mikail banën një bisedë pranë pejgamberit Allahut, e pejgamberi Allahut ishte në gjum. Tha Mikaili alaihi salam: tha ja Gjibril, ki zotnia po flenë? U përgjit Gjibrili a.s. dhe tha: Gjibrili a.s. tha për pejgamberin sallallahu a.s. syt e këti zotris flen, e zemra ati nuk flen. Atër e than: bjene një shembol këti zotnis që syt e ati flen dhe zemra ati nuk flen. Far shembol sjeli Gjibrili a.s. Tha shembli këti zotnis dhe shembli me të cilën ka ardh aji, asi shembli i një mbreti i cili e ka ndërtu një palat dhe ka zbukuru dhe ka stolis. Mesin e palatit e ka shtru një sofër të madh dhe ka pregadit një të riez me loj loj ushtimin ta. E pastaj mbreti e ka dërgu një njeri që tifton gjitha ta të cilët dëshirojnë të mari pjesë dhe të hajnë në këtë sofa. Këtë shembol e sjeli Gjibrili a.s. dhe pastaj e komentoj dhe tha: mbreti është Allahu Azza wa Jell, palati është dini Allahut Islami, sofra është gjenneti Allahut, a i cili ifton në këtë sofër është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot me një hadith: gjithë umeti im ka për të hinë gjennet, vetëm ato që zdojnë të hinë në gjennet. Thanë ja Rasulullah, cilët janë ata që zdojnë të hinë në gjennet?
tha pe nga meri sallallahu alaihi sallam, ato që më respektojnë dhe ato që më dëgjojnë, dëshirojnë të hinë gjennet, ndërsa ato që nuk më respektojnë dhe nuk më dëgjojnë, nuk dojnë të hinë gjennetin Allahu të zogjel. Për këtë arsye, ne i kemi zgjedhë, ne kemi zgjedhë që të flasmi disa fjalë, për ti motër e ndërshëm, kemi zgjedhë disa fjalë, që pejgamberi Allahut ka qenë i kujdesshëm, që ti mos të gjindesh në to, nga se nëse gjindesh në këto gabime, që do t'i theksojmë dhe do t'i përmendmi disa prej tyre, runa Zot, do t'a humsh më të shtrejtën, dhe nuk do t'jesh pesmarse në thirjen e pejgamberit Allahut. Pra pejgamberi Allahut, ka në mëshirë dhe rahmet për umetin e ti. Allahu Azza wa Jall dëshiron që robët dhe robreshët e ti të shef në gjennetin Allah. Për këtë arsye ka zbrit dhe lib, për këtë arsye dhe ka dërgu pejgamber në manirë që njerës të shpëtojnë vetën e tire nga zjarmi gjenemit dhe të bohen banor të gjennet. Pra dhe do t'i theksojmë shpejt disa gabime që gjinden mesin e grave, në manirë që gratë të ruen dhe të kenë kujdes që mos gjinden në to. Nga se nëse gjinden në to, runa Zot, do të idhrojnë Allahun Azze o Gjell dhe do të humbin vendin më të shtrejnë që e ka pregadit Allahu për to. Pra i prej gabime që në mesin e grave me të ma dhe gjindet, shumë herë, gratë lodhen dhe raskapitë, mërziten dhe thoi, ma mirë, kishna hi nër tokë, e mos kishna egzistu dhe mos kishna jetu ma. Ndërsa për nga meri Allah u thot, zgudzon besimtari apo besimtarja, që të thot, apo të kërkon vdekën, nga se ajo vjenë. Gjithashtu thot për nga meri Allah, nuk lejo që një gru apo një moshko ta ndron që të vdes nga se ose gjindet në vepra të mira dhe sa të jeton ma shumë ban vepra të mira dhe është ma mirë për ta, ose gjindet në mëkate dhe nësë doshta jeton dhe disa dit e pëndohet Allah Azze o Gjell dhe kjo është ma mirë për ta. Prej gabimeve që me të ma dhe gjithashtu në mesin e grave është shkruja të falgjort dhe të magjistar, probleme të lojlojshme që gjinden në familje, drejtimin me njëherë, adrezën më të afër dhe më të shpejt, e kanë të magjistar dhe falgjort. Motër ndërshme, a e din pejgamberi Allah që ka thonë, a i apo a jo, e cila trokit derën e falgjorit apo magjistarit apo hoxhës në thojza i cili mirët me shkrimin e ajmalive, ka thonë pejgamberi Allah, ajo e cila shkon dhe e pyet për diçka, shkon për kismet apo shkon për diçka tjetër, ka thonë pejgamberi Allah, shkon dhe i beson, ajo nuk um ka besu mu, se si kur të më kish besu mu, nuk do të kish ku. Nëse njënja shkon dhe thot veç të provoj, ta këshiri apo ka diçka prej ati, apo si që përdorin dhe thoj, se ilaci është në pregin, pragin e derës, ilaci është në halal, dhe ase si Allah Azze o Gjell nuk e len ilacin haram. Për këtë asi e ka thonë për nga mëri Allah, a i apo a jo e cila shkon të magjistar apo të falgjor vetëm me pyt 40 dit, thot për nga meri Allah, nuk i pranohet namaz. Për këtë asi e ke kujdes, motër ndërshme, mos e rëno besimin tan, mos e hup namazin tan dhe dije
Sa Allahu Azza wa Jal nuk e len ilaqin aje ku e ban haram. Përgjithësi ato janë magjistarë që punojnë me gjinë dhe fillimisht të duk se kanë me të bo hajr apo pak smunja të ka lecu amo dje fort mirë se smunja ka mu të nëranu edhe më shumë nga se ti me këtë vepër e ke rënu besimin ta. Prej gabimeve me të ma që gjindet mesin e grave betimi ndiken tjetër posë Allahun Azogjel. Pasha dritën, pasha fmit, pasha e vlad, pasha buk, pasha not, pasha keta, ketë këto janë të ndaluar në islam. Nga se Allah për nga meri Allah u thot, ku që ka pa tjetër mu betu, let betohet vetëm në Allahun Azogjel, di e fort mirë. Se veqëm me thonë, pasha dritë, pasha fmit, kja është prej gjunave të mdha që e ka konsideru pengameri Allahut shirk, do me thonë shirk i vogër. Pra ke kujdes, kja është një gjuna që ka thonë Abdullah Mesudi, ase si Allahut këtë gjuna nuk e farë. Pra nëse ke pa qëtër mu betu, betohu vetëm në Allahun asë dhe o qëllë. Prej dhe kurdukurive negativ, që gjindër, gjithashtu në mesin e grave, apo në mesin e familjarve, ashtë kremtimi apo festimi i datlin, babinat e ndryshme të cilët, nuk ashtë tradit e islam, nuk ashtë zakon islam, festimi ditës e nonët, apo të të mors, kremtimi ishin gjergjit dhe kështu me ratë, dije motër ndërshme, se pe nga meri Allahu di festa, na i ka zirtarizu dhe na ka mësu që në to, mu më kremtu dhe mu me i festu, dhe mu gëzu për to, ash mirë dhe ato janë, fitër bajrami dhe kurban bajram, dërsa gjalli jotë, fëmija jotë, që e ka mush një vjetë, apo di vjetë, apo tre vjetë, apo ma pak, apo ma shumë, dhe të bon njerëz, blen torta, kështu me ran, kjo është tradit jo islame, që i dhënë Allah. Allah të ka begatu me fmi, pyti ato që s'kanë fmi, sa ja din vlerën fmiës. Ti Allah të ka gëzu me fmi, ti a i mush një vjetë, ja ka zgjatë imrin Allah, e ka bon pat meta e vladin tanë, pasta i ku ti mush një vjetë, apo di vjetë, e i dhënë Allah në tanë. Sikur që kjo punë vej për me pasqen e mirë, dhe si pukur me pasqen që e dënë Allahu Azze o Gjell, sigurisht, Allahu Subhane wa Taala do të kishë mësu dhe do të kishë preferu. Gjithashtu problemet ndryshme që gjinë dhe në familje dhe në shtëpi, pasoj e se cilës ashtë, pasoj e hapje së dirve të shejtanit, ku shtëpit tonë jam mush për plot shejtanë. Prej dukurive negative në shtëpi që janë, varja e fotove në përdhonë. Për nga meri Allahut ka thonë, nuk hinë me laqet e rahmetit në shpi, ku ka fotografi të publikura apo të hapura. Pra në shtëpi që ka fotografi, nuk hinë me leket, e nëse nuk hinë me leket, kush hinë? Hinë shejtanët? Për këtë asije ke problem me burin tanë, për këtë asije ke problem me vladët e tu, për këtë asije ke që regullim e shtëpit tanë. Pastaj dënë zgjidhje dhe ke dëshirë të ato është një ditë jetën tanë. Ske mundësi asë një qasë, për deri sa nuk e përfil porosim e pejgamberit Allah. Pejgamberi Allah nuk ka arë për ti ranu dhe për të përjetu vuaj që njerës prej ti, ka arë rahmet dhe mëshirë për njerës. Ka arë për nga meri Allahut me namësu se si me qenë të ratu më shtëpit tonë. Ka arë për nga meri Allahut me namësu se si me shiju lumëturin familjet tonë. Pra, pastroj shtëpit tu. Prej qka fit mi pastru? Prej fotografive që i ke, qofshin të gjallë apo të vdekur, gjdosem që i ka shpirt dhe vuat në mur, pengojnë me laqet e rahmetit me i në shtëpit.
prana se nuk hin me lagj, hin shejtan. Nëse ke domosdosh me maj, maj në album dhe në fjok, nuk lejohet ato mi bar. Nëse ke gjithë qenë në shtëpi, pastroje shtëpin ta në prej qenë. Nga se me lekë, nuk hin në atë shtëpi që ka qenë, ku Gjibrili a.s. u vënu dhe nuk hin në shtëpin e pejgamberit Allah, për shkak se një klish kishte qoftë në minderin e pejgamberit Allah, pa e po pejgamberi Allah, jo veç kaq, po ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, në atë shtëpi që ka qenë, ajo shtëpi që i manë qenë, ka një kodër me se vapën dit i hum, për shkak qenit që ka në shtëpi. Shtëpia muslimanit duhet pastrohet prej sendeve që i ndojnë Allah dhe prej sendeve që afrojnë shejtanin, pastrohen që shijojnë knajtësi dhe lumturi, që shtëpit e muslimanve të jenë njëherë dhe për gjithmonë të jetojnë si që ka deshtë Allah azza dhe o gjellë. Dhe kjo është problem, keq problem, ata do të kenë dunja për ahiret. Gjithashtu prej ngjunave, prej mëkateve dhe gabimeve të mëdha me të madhe, ka në fundi që gjinden mesin e gramë, është veshja dhe mos përfilja e mbulesës të cilën Allah azze o gjell e ka obligu për ti motër e ndërshme. Motër e ndërshme. Allah azze o gjell nuk të ka mbulu për të robru, pa Allah azze o gjell të ka ndëru për këtë arsije ka urnu me të mblu. Për shkak se mbulesa të mbron prej shqiqimit të sive të njerëzve të cilët tentojnë që ta humbin dritën e besimit që Allah azze o gjell të ka dhuru. Mbulesa është fortifikat dhe roje për ti. Mbulesa është nderë për çkak se je e shtrejnë. Gjdo sen të cilën e kemi ne të shtrejnë, e ruajnë fort për çkak se është e shtrejnë. Të Allah azze o gjell je e shtrejnë. Për këtë arsye nga se ti e përfaqëson gjysën e umetit dhe ti e që e linë gjysën qetër të umetit. Për këtë arsye Allah azze o gjell ka zbrit petë ka zbukurimit dhe mbules të cilat zbukuron dunjan dhe të mbron prej shqiqimeve të këshia. Motër ndërsh, a kinë dëgjuken hadithin e pejgamberit Allah, që pejgamberi Allah të dillojt njerëzve si ka pa. Ku si ka pa? Si ka pa në gjeneratën e parë ku ka jetu dhe dillojt njerëzve nuk i ka pa në gjennet. A ke dëshirë t'jeshe ti prej banorve të gjennet? A ke dëshirë që natën e vetmis në varë të ndryqohet dhe të zjerohet, varriot, dhe ti mos qeshe e robrume dhe ersume në ta? A ke dëshirë që ditën e të meri të shpëtosh? A ke dëshirë që udhën e siratit të kalosh? A ke dëshirë që të shpëtosh prej zjarmi gjenem? Ke dëshirë të bësh banor e gjenetit? Nëse përgjigja është po, pejgamberi Allah, ketë lloj të grave, se ka pa në gjenet. Kush janë këto grave? Qfar që si kanë, qka kanë vepru dhe si kanë jetu, pejgamberi Allah të regon dhe thot, gratë të cilët të veshua, të gjvesh, të veshua me një mete dhe begati të Allah, ka dhonë Allah pasuri, i ka dhonë Allah mundësi që të mbulo, Allah e ka zbukuru që ajo të mbulon vetën e saj, mirë po ato kanë zjedh, që mos të shfridzojnë këtë begati dhe janë dvesh, ma i latë, mu mi latë, të cilët e kanë arru rrugën Allah, kështu që janë bosh ka këtar dhe shumë meshkuj, të largohen nga rrugë Allah, rrusu hun, kesni me til buht til mahila, thot për nga meri Allah, kokat e tërë, i kanë bosh si gungat e deve, pra ke kujdes, mos të ishe prej atyre, se për nga meri Allah, thot kam hinë gjennet, kam shqiu, kam li, kam kërku, këtë loj të grave se kam po në gjennet. Ja vi qkat, po për nga meri Allah u thot, era e gjennet, larkë atyre ansh, më larkë se 400 vit, më larkë se 400 vit e larkë gjennet. Pa qëpa shkot,
sem bulej, pra mbuleza, ashtë për ti ndë, mbuleza, atë dhe o të shmëri, mbuleza, atë tur, mbuleza, ashtë kak që të banë banore gjennet. Allahu të ka zbukuru, si, si kur dënë të Allahu azze o gjellë, vallahi, Allahu azze o gjellë, po të dënë të, do të kishte shumë tu, do të kishte shumë tu, asë ka ndohë asë njerë me ti, s'ka ndohë asë një darësëm që i gratë e kanë bisedu dhe kanë thonë, Filonja ka qenë shumë e bukë, qka ishte prish diçka, qka e kishte gjetë ata, qka ishte bon ashtu, a thukë muzakone s'mut, Allah as dhe vëqel ketë bukuri që ta ka dhuru, ta ka dhonë emanet dhe t'ka urnu me mbulu, pra ata me rujtë vetëm për ata të cilën Allah as dhe vëqel të begatonë, dhe Allahu azze o gjellë ndero. Ja unë e prej neve thot, unë e kam dërmen më mbulu, vetëm pasit martu. Për çka këse, si të mbulon asum lip kur kush. Ndë gjë pra, ndë gjë këtë hadith për nga merit Allah. Për nga merit Allah thot, ka mundësi një nimet, një begati Allah, ja largon prej njënës, për çka për buzjes nimetit Allah. Për çka gjunoj që e bën, për çka gjunoj, Allahu azze o gjellë të largon një nime, pra një gjallë një moshë, a nis me të lip me kërku, ke bo Allahu gjuna, Allahu ta ka largu, këto a problemi kismet, kismeti ash këto, nuk ka të falgjor të magjistar, kismeti ash ati, kur ta idhnojsh Allahu në tanë, Allahu ti largon një metët prej tejë, Për këtë arsije ka shumë vajzat të cilën, janë bulu për Allah, e Allah azze o gjell i kanë deru dhe me meshku i të ndershëm dhe feta. Ndë gjë e pra, këtë njarje që i ndodhi një motrës, e ndoshta inshallah ti, nuk je viktim si që ka qenë ajo edhe pse alhamdulillah, ajo prapë më fërfundimisht, ju ka këthi Allah azze o gjell, na transmiton një vajzë, Tregon një vajzë e cilën të quajshin Zejnëb. Tha Zejnëb u transferova prej një shkolle në shkollë tjetër. Tha kur shkova në atë klasë, hina në klasën të cilën ma caktu. Tha e para orë, hini mësuzi. Mësuzi e cila hini e quajnë tin Fatin. Ora, tha ishte ora e Kurani i Kerimit. Tha ja fillu në dansët me ledzu. Jerë, radha një vajzë, e cila e ledzon të Kurani Kerimin bukë. Tha më prek i fort në zemë, këtë vajzë, të cilën ledzon të Kurani Kerim dhimsh. Tha mu dukë se fjallët e saj nuk dishin për i gorë, po fjallët e saj dishin për i zemë. Valë kushan kjo vajzë. Kusha kjo shoqe të cilën e ta ndrojshna, fa ta bajnë shoqen e pa, për çka këse vërtet, ledzimi saj më prekin zemë. Tha kaloj ora Kur'anit, ledzum Kur'an i Kerim dolem pëshim, tha erdh ora edukativ, tha erdh mësuesja qeter, tha u afrovan bankën e saj, tha e pash këtjo vajz ishte shumë e bërzitur dhe e pikëllu. E pyta ata dhe i thash, si që është, si e ke emë, tha që uëm e fnanë. Pra, tha tash unë njoftova me një shoqe, të cilën e quajtin e fnanë. Tha besonë, se para se më njoftu me ta, tha unë njoftu në zemrat me ta. Tha filloj dashnia, dashuria mes nesh, para se me u diskotu dhe para se me bisedu. Tha më hini diçka në zemë, nuk e di asun pse. Dhe i thashja e fnan, pse ka që e pikëllum dhe e mërzitshmi. Tha gjunat, gjunat. Atere kur më tha kështu i thash, Allahu azze o gjellë ka thonë Kurani Kerim, Kulja i badi e ledhine asrafu ala enfusim, La taqnatu mi rahmetillah, Inna Allah jaghfiru dhunube jamia. Allahu ka thonë Kurani Kerim, o, jo robë që i keni te i kalu kufi, mos i unë një shpresë,
Ma se umni shpresa se Allahu azza wa jel fal shumë. Tha kur ja lexova këta jetë, tha e poqë dhe e varejta, në vitirën e saj, një loj busqeshje dhe një loj qetsie, si kur që mu duk kilaq i saj. Tha shumë shpejt u shoqnu me ta, në pushim me ta, në shtepi me ta, prej shtepi në klasë dhe kështu me radhë, tha të gjithë në shiqojshin mirë po, fare na nuk e kishmi derkë, nga se gjithë biseda jonë ishte për Allah. Për Allah unë azze o gjelë folshmi, mirë po e shifë në gjithë një efnanin, shumë të brengosët të mërzit. Dhe i thoi shtë e efnan, më të rego që ka fshehe pasti, së pasti. Ajo thas mu për gjithë që ke ditë që tjetër dhe thante, udhëtimi gjatë në prep. Udhëtimi gjatë në prep. Prega di që kemi shumë pak, kanë shku të mirë dhe kanë metë më kata. Tha të ndorisht në të zbuloj që kam shefët pas e fnonin, tha po mishë të kotë. Ja pra një ditë, kalun ditët shpejt, dhe orë shumë shpejt kalojshin me fnon, dita mu dukte si me qenë një qas dhe një orë. Tha kalojshin shumë shpejt për çka këse valla, s'ka pas bajt si për faqen e tokës, që e kam desht ma shumë se fnonin, erë një ditë në klasë dhe i nefi, Bonka dhe karika e fnanit ishte thot, thash val, qka e ka gjith e fnanit që mungoj sot, tha gjash orë atë dit në klas, vallaki mu ka ndokë sa gjash vite, skalën të ora pa e fnanit, tha u krin orë dhe shkohan shpir, tha u mëzu gjumi dhe unë grita para pshomit, tha me njerë drejt telefonit, Ta thëras shoqen e dashur e fnanin, ta pizvalë si ka halët, qka ka ndodhë me ta, e cila ka sot ka mungu në shkohë. Tha nuk e di pse, tha dorëza e telefonit mu ka të rënu, edhe filloj zemra me trokit ma shumë që kur, nuk e di shna pse. Tha e sela telefonin, e mur telefonin nana e fnanin. Dhe pje pys dhe po tham, ku e kam të dashurën e fnanin, më tham falë kush je, tha unë e jam shoqja e saj zed nepi, tha të resën mu përgjith nënja e saj dhe janisi me qaj, tha i thash val, qka ka ndodh me fnanin, tha pranda para dire orve, tha e fnanin e kemi voros, nga se ka pas dim të madhe, dhe e fnanin bron ka vdej, Tham shpartaj vaj, janisa me qaj dhe mbila telefonin, të nesër shkova në gushlimet e nën e fnonit, e posh val, si ka mundësi tash Zejnep, me jetu pa e fnonit, si ka mundësi Zejnepi me shku në shkoll pa e pos e fnonit, si ka mundësi ort me kalu pa e fnonit, mirë po për fundim tha unë binda dhe thash, Me caktimin e Allahut azze o gjel jemi taku dhe mi shotnu Nuk ja vlen që ne të idhnomi Po ne duen të pajtomi Me caktimin e Allahut azze o gjel Me shpres që Allahut azze o gjel Do të në takon me fnanin Gjendetin e ti ku Shumë shpesher e kemi zhvillu dhe kemi bisedu për gjendetin Allahut E fnanin ma kishte lon një emanet Wallahi tha, këtë letër dhe këtë emanet, që i ma la e fnoni, s'ka pos dëshirë as kujtë që të regoj, mirë po pasi e kam ledzu këtë letë, dhe kam pos e qka kalon emanet e fnoni, tha deshta që ta zbuloj, dhe ta nxeri dhe ti të regoj, që mos të jetë edhe një ditë viktim do kush, E të vepron, si qka kalu jetë e fnoni Qka më kishte shkrujt e fnoni në letë Më kishte dhonë selam dhe më kishte thonë Motra e dashur Zejnep Ndoshta një dit ka me a Që ne të dijem këtë dunja kemi munda Po lusë Allahun azze o gjelë që në kire Të në bashkon gjennetin e ti E di fort mirë Shpesher që i këtë ndu të më zbuloj që ka fshie në zemrën time. Ja pra, ta shka arkoa dhe qasti,
që të njoftoj për jetën time, motërën dërshme Zejnep. Unë kam jetu me një familje, që fare interes për dinë s'kan pas, dhe unë kam qenë ajo e cila, më pat mahnit bukuria ime, më patën mahnit mirat e Allahu tim, të gjithë shoqët e mija, që kanë qenë për rëp, jo që më kanë dimu të njofë Allahun tim, pa to më kanë shni edhe më qëtë të qe, që të ndjeki rrugën e shejtanit, kam pas pasuri dhe për çdo ditë, modelet e fistaneve i kam ndru, se her shoqët më thojshin, shumë model i mirë, ku e ki ble dhe sa e ki ble, a sa flok të bukra ke, a sa si të bukur ke, a qëfar trupi ke dhe kështu me radhë, tha une kejt i kishtë arru, se kejt këta i kam pi Allah të zdo e gjellë, pe i dhe ta, tha shfrenun këtë mënirë, tha vazhdo dhe rruga, mirë po vërtet, une jam efnani, që i kishtë pas nevoj, që të më godet një shuplak e ronë, e ndoshta, kja shuplak do të më zgjon të prej gafletit, dhe prej gjumit të cilën më pat ka plu, tha kalun ditë e kështu me rad, e fna një fare për Allah, e asë për dinin Allah, asë dhe o gjellë nuk din të fare asë gjo. I ditë prej ditëve, i ora nunje së munje e fnanit, ditën ditë edhe më shumë, tratën ditë edhe më shumë, dhe njësa vëllah, tha për tishtë në nështrat dhe thajshna, oj në naime, e fnani, ka dhim jetëm dha, vërtet dënë koka me mdarë prej vendi, sa shpejti, tha më bartën dhe më qunë spital, pas analizeve të shumëta, erën për fundim dhe erë shuplaka, që kish pas nevoj e fnani, ta godet më hertë kjo shuplak, thërët analizë dhe rezultati, se e fnani, e mbalë me veti, një smunje cila, nuk ka shërim vetëm nëse do në Allah, kjo smundje ka emnin kanceri, pra kanceri dhe e fnonin e ka plëj, kanceri e goditi e fnonin, tha vallahi, alhamdurillah që kanceri më ka plëj në këtë dunja, pas e qkojte Allah azze o gjell, edhe të më ka plën zjarë mi gjenemi, pra une isha jo e cila, kote të gjahë, e pataru Allahun azze o gjellë, Allah me rahmetin e ati më sprovoj, dhe më njoftoj për rrugën e ti, edhe pse jam e sprovun vëlla, tash jam gruja vajzë me lunë tër që jetoj, a si kur kanceri, të më kishtë e ka blu shumë më herët, e fnani, ta njifte rrugën Allah, dhe e fnani, të përgatit të mu taku me Allahun azze o gjellë. Pra, une këto shkrime dhe këto fjallë, tha ja drejtoj motrave të mija, të cilët ende shuplaka nuk i ka gablu, po leti i këthen mëshirës Allah, se Allah azze o gjellë mëshiran. Pra, motrën dërshme, para se të kaplëm shuplaka dhe dënimi Allah, para se të godet së provën këtë dunja o për ahiretit, këthejo Allah u tanë, pendojo Allah u tanë, kërko falje për Allah prej Allahu tanë, nga se Allahu azze o gjellë, ash a i cili falë shumë, Allahu azze o gjellë, kërkon prej nesh gjithë, dhe prej juve gjithë, që ne që ashtrim dorën e pajtimit, Allahu këtë Ramazan këto ditë të ndeshme, i ka po për neve, të cilët kërkohat prej neve, që të kërkojmë falje prej falësit dhe Allahu me falë, e përfundojmë këtë fjalim, me ajshën, radiallahu ta'ala na, e cile e pyti për nga menë Allah, tha, ja Rasulallah, nëse ajshë e përjeton natën e lejletur katër, tha, ja Rasulallah, më qëkam preferon që fa luqje me bo, që Allah azze o gjell e don atë luqje dhe pranon, për nga menë Allah, kjo përgjith ajshë dhe i tha, nëse ti e përjeton natën e lejletur katër, thuaj, Allahumme inne ka fu, të hibbu l'afë fa afuani, o zët ima ti e falës, Allah i donë falësat pra më falë, o zët ima ti e falës, ti donë falësat më falë,
ajo që cilat don Allah me fal, le ti fal motrët e vetë, le tja fal atin dhe që i kam bon zulum, le ti fal gjith ato që i kam bon drej padrejci, në manir që Allah azze o gjel të fal, nga se Allah ashtë falz, dhe Allah i don ato që i falin, dhe Allah i fal ato që i falin, lusim Allah azze o gjel, që Allah të naban prej atin dhe që i falmi, dhe lusim Allah azze o gjel, që Allah na fal prej gabime, që kemi bo me dije dhe pa dije, dhe lusim Allah azze o gjel, që Allah të na mëshiron këto netët e ndershme, dhe mos kalon Ramazani pran nesh, vetëm se ne të pastruar prej gjunave, wa kulu qavli hadha, wa staghfirullah li wa lakum, wa alhamdulillahi rabbil alamin, wa subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.